Si të mos mjaftonte, vapa e kësaj vere te për të nxehet, panorët e lagjes 15 në Durrës ngrejnë shqetësimin për çështjen e mbetjeve urbane. Herë pastrohen dhe herë jo. Pastrimi kanali që ndodhet në këtë lagje me anë të djegjeve të mbeturinave dhe shkurret nuk ka zgjidhur problematikën e ndotjes evidente. Grumbullimi i mbetjeve është ndryshuar në një shqetësim për banorët e kësaj lagje. Pamjet e marra gjatë të premtes tregojnë se si mbetjet gjenden në mes të zonës ku kalojnë çdo moment banorët. Disa thonë se fëmijët shfaqin probleme shëndetësore në ditët e nxehta që mendojnë se vijnë si pasojë e ndotjes. Ndotja dhe trajtimi i mbetjeve është problem që i shoqëron banorët e lagjes 15, që kur u vendosën këtu. Ata erdhen për një jetë më të mirë për vete dhe për fëmijët, por u përballën me neglizhencën e institucioneve vendore.